Me siguri e keni pyetur veten se përse përgjigjemi gjithnjë me alo kur flasim me dikën në telefon. Në fakt, kjo fjalë është përdorur për herë të parë nga Thomas Edison. Fjala alo u përdor gabimisht nga Edison në fund të shekullit 19, pasi ai nuk e kishte dëgjuar sinjalin që është dashur TV. Por si pas krijuesit të telefonit, Alexander Graham Bell është dashur që në thirje telefonike të përgjigjen me ehoj, e cila në thelb është një përshëndetje që është përdorur nga marinarët. Kështu fjala alo e përdorur gabimisht nga Edison mbetet si një zakon për miliona njerëz.